Atoj që nuk e bori prej vitesh këshilli i lartë i drejtësisë për të konstatuar dhe ndëshkuar praktikat abuzive në gjykata, pritet që ta realizojnë institucionet e vettingut, të cilët do të kalojnë në skaner të trefisht njerëzit e drejtësisë. Mbi 2000 denoncime të qytetarëve ndaj 400 gjyqtarëve në Shqipëri nga zvritja e gjyqeve, shkelje të etikës, shkelje flagrante të ligjit, shkelje të afateve, organizimi i dobët i punës, dyshime për korrupsione të tjerë, të injoruara nga këshilli i lartë i drejtësisë do të jenë objekti organeve të vettingut në kuadër të përgatitjes së raportit për aftësitë profesionale për çdo gjyqtar. Raporti do të përcaktojë nëse gjyqtari është i përshtatshëm apo jo për të qenë pjesë e sistemit. Ligji i vettingut parashikon që periudha e vlerësimit për aftësitë profesionale do të jetë 3 vitet e fundit të ushtrimit të detyrës nga hyrja në fuqi e këtij ligji, por vlerësimi mund të shtrihet edhe nga 1 janari i vitit 2006. Gjatë këtij harku kohor, pra gjatë 3 viteve të fundit, numri i ankesave të qytetarëve kundër gjyqtarëve të paraqitura në KLD është mbi 2000. Nga ana tjetër, Inspektorati i Këshillit të Lartë të Drejtësisë ka arkivuar shumicën e ankesave. Konkretisht, vetëm për vitin 2015, nga 840 ankesa të qytetarëve, janë arkivuar 628 ankesa. Ankesat arkivuara do të shërbejnë organeve të vettingut gjatë vlerësimit të aftësisë profesionale të gjyqtarëve, dhe kjo është tashmë e sankcionuar në ligj.